Përshëndetje të gjithëve. Mirë se keni ardhur në shërbesën e zgjedhjes, pra si thamë në kishën e besimit biblik. Jemi në Ungjillin sipas Gjonit, në kapitullin 3. Ndaj ju ftoj gjithëve bashkë me mua të shkojmë me Biblat tona tek Ungjilli sipas Gjonit në kapitullin 3. Do shohim sot veprën e Perëndisë, pra si Perëndia e realizoi rilindjen shpirtërore. Si Perëndia, përmes veprës së tij, e realizoi rilindjen shpirtërore dhe do shohim sot pra manifestimin e saj. Si merr ajo jetë, si merr lindja shpirtërore, lindja e re, lindja prej së lartit, si merr jetë. Pra jemi në Ungjillin sipas Gjonit 3:11, vargjet 11 dhe 21 do shohim sot. Në pjesën e parë të kapitullit 3, ne pam dialogun e Jezusit me Nikodemin. Dhe Jezusi ishte i qartë me këtë farise, kur i tha që një njeri të shikoj dhe të hyjë në mbretërinë e Perëndis, ai duhet më parë të rilind ose të lind prej së larti. Pra, që të jesh ose të jesh pjesë e mbretërisë Perëndis dhe ta shikosh mbretërinë e Perëndis, së pari, i thot Jezusi, së pari duhet të rilindesh, të lindesh shpirtrisht, ose me than, në të kundër, askush nuk mund të shoh dhe nuk mund të hyj në mbretërinë e Perëndis pas qenë rilindur, pas qenë lindur prej së lartit. Jezusi e tha këtë, por Nikodemi u habit fare, e humbi fare. Edhe ai ban pyetjen, që vini re në vargun 9 që e mbyllim herën tjetër, dhe ai thot Jezusit, po si mund të ndollin këto gjëra, si mund të ndollin? Dhe kësaj pyetje, do i përgjigjemi sot, si mund të ndollin, pra si realizohet lindja shpirtërore, lindja prej së lartit. Kësaj pyetje, si mund të ndoll kjo, do t'i përgjigjemi sot. Si realizohet lindja shpirtërore? Pra Jezusi tani merr kohë me Nikodemin dhe i përgjigjet kësaj pyetje, si do të ndoll kjo, si do të implementohet, si do të realizohet, si do të marr jetë, pra si realizohet lindja e re? Si manifestohet ajo? Si merr jetë, si bëhet realitet dhe si duket ajo në jetën tonë, pra lindja shpirtërore. Pra çfarë bëri me një fjalë, çfarë bëri Perëndia, çfarë bëri Perëndia për ta realizuar atë lindje shpirtërore që Jezusi po i thot Nikodemit? Dhe përgjigjja ndaj kësaj, pra ndaj kësaj që Perëndia bëri, do ta shohim sot bashkë pra çfarë bëri Perëndia për të realizuar lindjen shpirtërore në ne. Le të shohim pasazhin dhe pastaj do të shkojmë përmes ti. Dhe fillojmë me vargun, pra më si ka bërë Nikodemi pyetjen në vargun 9, si mund të ndodhin këto gjëra? Jezusi u përgjigj dhe i tha, ti je mësuesi i Izraelit dhe nuk i di këto gjëra? Në të vërtet, vargu 11, ku do fillojmë, në të vërtet, po të them, se ne flasim atë që dim dhe dëshmojmë atë që pam, por ju nuk e pranoni dëshmin ton. Në qovë si ju fola për gjera toksore dhe ju nuk besoni, si do të besoni nësi ju flasë për gjera qelore, askush nuk unë gjitë në qilë përveç ati që zbriti nga qilë, i pra birit njëri ju që është në qilë. Dhe ashtu si Mojsiu e ngriti lartë gjarë për në shkretirë, kështu duhet ngrihet biri njëri ju që kushdo që beson në të mos humba as për të ketë jetë përjeshme. Sepse Perëndia e deshi aq botën, sa dha birin e tij të vetëm lindur, që kushdo që beson në të, të mos humbas, por të ketë jetë përjetshme. Sepse Perëndia nuk e dërgoi birin e vet në botë që ta dënoi botën, por që bota të shpëtohet prej tij. Ai që beson në të nuk do të dënohet, por ai që nuk beson tashmë është dënuar, sepse nuk ka besuar në emrin e birit të vetëm lindur të Perëndisë. Tani gjykimi është ky, drita erdhi në botë dhe njerëzit deshën errësirën më tepër se dritën, sepse veprat e tyre ishin të mbrapshta. Sepse kushdo që bën gjëra të mbrapshta e urren dritën dhe nuk vjen në dritë, që të mos zbulohen veprat e tij. Por kush bën të vërtetën vjen te drita, që veprat e tij zbulohen sepse u bën në Perëndin. Do të shohim në pjesën e parë veprën e birit, veprën e Perëndisë. Jezusi më parë në pjesën që pam herën tjetër, pra i mori një shembull toksor Nikodemit për lindjen e re, për i të ilustruar se si ndodh, si realizohet lindja e re. Edhe mani mend që mori shembullin e erës. Pra rilindja është si era që nuk kemi kontroll mbi të. Ashtu
si nuk kemi kontrol mbi lindjen ton fizike, nuk kemi kontrol mbi lindjen ton shpirtërore. Aja është mbi natyrore. Për te i kontrolit të plot ton, nuk mund ta kontrolloj plotësisht, por gjithsesi ne e shohim efektet e saj. Dhe kështu ndodh me lindjen shpirtërore. Da Jezusi thot, ne dëshmojmë, vini re që thot, ne dëshmojmë atë që pam, dhe kur përdor këtë fjalën ne në shumë, si Jezusi ka fjalën për veten, për dishepujt e tij, për gjën pakëzorin që janë dëshmitar të vërtetës, ne dëshmojmë. Dhe ju pra flet në shumës kur ka fjalën për ju thot Nikodemi dhe hebrejt dhe farisejt, pra dhe klasa fetare hebrejt, në përgjithësi nuk e pranoni dëshminë tonë për shpëtimin, për të vërtetën. Dhe ata pra nuk e kuptonin pra këtë lindje të re. Ju drejtuesit dhe kombi Izraelit që duhet ta kuptonin, marrni mend që Jezusi i tha në vargun 10, ti je mësuesi i Izraelit, ti duhet ja u shpjegosh të tjerëve. Por ju drejtuesit, ju nuk e kuptoni. Pra nëse ju si pranoni të vërtetat shpirtërore, po thot Jezusi këtu, shpirtërore që ka një analogji toksore, vini re thot, qoftë ju flas për gjërat toksore, ju nuk besoni si do të besoni për gjërat qëllore. Pra qoftë ju flas për një gjë shpirtërore, por që ka një analogji toksore që mund ta shpjegoj pra në rastin e erës të tjerë tjerë dhe ju nuk e pranoni, atëherë si do t'i pranoni nëse tregoj për tema, për gjëra të tjera shpirtërore që nuk kanë paralele njerëzore, nuk mund të gjejmë një paralele njerëzore të asaj që është plani i Perëndis, plani për jetën i Perëndis për shpëtimin, që ai ta pajtoi veten e tij me mëkatarët, duke dhënë bijën e tij, duke dhënë veten e tij. Por ne si mund ta shpjegojmë, si mund ta kuptojmë këtë të vërtet? Pra, me kuptu këtë Nikodem, nuk duhet vetëm mendja jote, po thot Jezusi, nuk duhet vetëm intelekti jote, nuk duhet vetëm me logjikun, kuptimin njerëzore. Pra jo vetëm mendja jote ta kuptoj, por duhet zemra jote të ndryshoj. Duhet përulet, duhet pastrohet, duhet lahet, duhet rigjenerohet. Duhet përulet, duhet prandoj atë që ka bërë Perëndia me anë të birit të tij. Dhe që kjo të realizohet dhe të ndodh, pra, thotë Jezusi, biri i njeriut duhet të bëhej mish, vini re vargun aty. Duhet të bëhej mish, duhet të bëhej njeri për Perëndijave, duhet të mishërohet, siç kemi parë në prolog, duhet të mishërohet, do të bëhet subjekt i vdekjes. Sepse çdo njeri, në fakt, çdo njeri që jeton në këtë botë, është subjekt i vdekjes. Që ai të vdesë, pra Perëndia të bëjë njeri të bëhet i vdekshëm, që ai të vdesë për ne vdekatarët, që ata vdekatarë, ata që njerëz që janë të vdekur në fajin e mëkatit, mund të besojnë në të dhe të kenë jetë të re. Vini vargun 13, vini re, thotë, askush nuk u ngjit në qiell, askush nuk mund të shkojë në qiell, asnush nuk shkon në qiell, nuk u ngjit në qiell, veç atij që erdhi nga qielli, pra biri i njeriu që erdhi nga qielli, që u bë mish, siç pam tek prologu, ai u bë mish dhe banoi në ne dhe ne sot ditim lavdinë e tij, si lavdinë të vetëm lindurit prej Atit. Pra askush nuk u ngjit në qiell përveç Perëndis, birit njeriu që u bë mish, që erdhi dhe banoi në ne, që u mishërua. Dhe jo që ai duhet të vinte në tokë, vini vere vargun 14, jo vetëm që ai duhet të vinte në tokë, zbriste nga qiellit pra të bëhej njëri, por ai duhet gjithashtu të ngjitej në kryq, dhe pastaj nga kryqi të ngjitej të përlëvdohej në qiell, për spari ai duhet të ngrihej në kryq. Pra jo vetëm vinte në tokë dhe të ishte njëri i mirë, zbatonte ligjin e gjithçka tjetër, dhe zbatonte drejtësi, por duhet të vdiste, duhet të ngrihej në kryq. A i duhet jeton të një të shajt të plot, të përsosur, duke ju bindur ligjit moral të Perëndis, dhe duhet të ngrihej në kryq, që ata që besojnë në të jetojnë, ma në të veprës së ti shpëtuese. Kjo është mënyra që Perëndia atë vendosi, pra zgjolli që shpëton të vetët, dhe kjo është mënyra si a i tregoj, ose a aplikoj, ose e bëri të mundshëm dhe mundësoj shpëtimin tonë vetëm anë të kësaj, duke e sjellë birin e tij nga qielli i përsosur, që ai të ngrihet në kryq, që kushdo që beson në të marrë drejtsinë e tij dhe ne të japim atij mëkatin tonë. Si thot vargu 15, që kushdo që beson, vini, që kushdo që beson të mos humbas për jetë, të mos humbas në dënimin e përjetshëm, po të jetojë. Për këtë ilustruar këtë, Jezusi pra merr shembullin nga numrat 21, vargjet 4 dhe 9, historinë që vllau Jon e lexoi në hapje
pra kur popull Izraelit murmuritën u ankuan dhe nuk u knaqën me veprën e Perëndisë me shpëtimin që Perëndia solli, por u ankuan dhe Perëndia çoi dërgoi një dënim, një pasojë zgjarprin vdekje prurës, që kushdo që kafshoi nga këta zgjarprin pra, vdisnin për shkak të helmit që sillte vdekje. Dhe çfarë duhet të ndodhte për njerëzit që ata të shpëtonin? Dhe kush e solli zgjidhjen dhe kush ndërhyri për të dhënë një zgjidhje dhe një shpëtim për ta? Perëndia i tha Mojsiut. Perëndia i tha Mojsiut ngrihi një zjarr për bronzi në shtyllë. Dhe kushdo që beson, kush shikon këtë zjarr, do të shpëtohet nga helmi i vdekje prurës. Çfarë duhet të ndodhë pra për njerëzit që të hyjnë në mbretërinë e Perëndisë? Çfarë vepre duhet bënte Perëndia? Çfarë duhet siguronte Perëndia? Ai solli Krishtin që ai të shkojë në kryq. Ai duhet të bëhej pra si zjarr për zëvendësues, si zjarr për bronzit që u ngrit. Ai duhet të merrte mbi vete thumbin e vdekjes, duhet të merrte mbi vete pickimin e vdekjes. Jezu Krishti duhet të bënte vdiste pra të merrte mbi vete thumbin e vdekjes, pickimin e vdekjes. Ai duhet të merrte mbi vete helmin e mëkatit në kryq. Ai duhet merrte mbi vete haj helmin e mëkatit në kryq. Pra duhet të bënte ai këtë vepër shpëtimit për ne, që kushdo që beson në të, të mos humbas, por të ketë jetë të përjetshme, të ketë faljen, sepse ai paguan për ata që besojnë në të. Siç ata njerëz pra në Izrael që do të vdisnin nga zgjarprin nëse nuk do të shikonin në ata që Perëndia siguroi për ta. Ashtu siç do të vdisnin pra ata, nëse nuk do të shikonin zgjarprin që Perëndia siguroi për ta, edhe ne për shkak të mëkateve tona do të vdesim, nëse ne nuk ngrejmë sy dhe të shikojmë tek kryqi i Krishtit, tek zëvendësuesi ynë, dhe të mos besojmë në atë që Perëndia ka siguruar për ne në Krishtin, përmes vdekjes ti. Pra nëse ne nuk besojmë, ne jemi të ekspozuar ndaj vdekjes të përjetshme. Dhe do të humbasim si ata njerëz që u pickuan nga zgjarprin, bani me ata që nuk shikuan tek zgjarpri që siguroi Perëndia ata vdiqën. Dhe ne jemi të ekspozuar për shkak se jemi të vdekur shpirtërisht. Dhe jemi duke shkuar në humbje nëse nuk shikojmë dhe nuk besojmë në atë që ka siguruar Perëndia si zëvendësuesi jonë, si paguesi ynë, si ai që mori mëkatin tonë, që mori dënimin tonë, që mori helmin, që ishte vdekje prurës për ne. Vetëm duke besuar dhe parë në veprën e Krishtit në kryq, ne mund të shpëtojmë nga helmi mëkatit, nga vdekja shpirtërore e përjetshme, nga gjykimi i Perëndisë. Edhe pse është e vështirë për të kuptuar në këtë pasazh cilat janë fjalët e Jezusit dhe cilat janë ato të autorit pra të Gjonit, komentarët e ndryshëm dhe ata që janë komentuesit dhe teologët më klasik thonë që në fakt diskutimi mes Jezusit dhe Nikodemit mbaron në vargun 15. Mbaron në vargun 15, që thotë pra që kushdo Jezusi këtu i thotë Nikodemit që kushdo që beson në të të mos humbas, por ketë jetë përjetshme. Pastaj, pavarësisht se kur i lexon disa Bibla që i kanë fjalët e Jezusit me të kuqe, vazhdon me të kuqe sikur në vargun 16-17 po flet Jezusi, por komentuesit më konservator thonë që në fakt biseda ose mua fjalët e Jezusit mbarojnë në vargun 15 dhe tani vargu 16-21 është komenti i ungjilltarit, po si po e shpjegon ungjilltari çfarë Jezusi po i thonte Nikodemit. Dhe vini re, sepse Jezusi vini re çfarë thot, sepse Perëndia e desh jashtë botën. Zakonisht kur Jezusi flet për Atin, për Perëndin, për personin e parë të Trinisë thot Atin, nuk thot nuk i drejtohet me Perëndia. Vini re tani këtu. Vini re, autori thot tani, pra Jezusi thot, duhet besojnë në birin e njëri të tjerë, kushdo që beson, dhe tani, vazhdon, Gjoni duke i shpjeguar Perëndia, po i thot audiencës, kishës, Perëndia, shumë e deshi pra, pra i drejtohet me emrin Perëndia. Por gjithsesi, pa tjetër, si kur e në qëse ka thënë Jezusi dhe autori, është fjale frëmzuar, është fjale Perëndis, por thjesht, pra, këtu hyn tani Gjoni duke bërë për shpjeguar atë dialog të Jezusit me Nikodemin. Tani ngjilltari shpjegon më shumë. Dhe pjesa e dytë është pra shpjegon tani motivin e Perëndis, qëllimin
e Perëndisë dhe motivin e tij për veprën e shpëtimit dhe si rezultat, dhe si është rezultati, çfarë rezultati ka vepra e Jezu Krishtit. Edhe tani vim tek vargu që është më i njohur në Bibël, edhe më i përdorur, më i njohur në gjithë Bibël, pra si thamë herën tjetër, nëse rilindja shpirtërore është tema më e predikuar, edhe kapitulli 3 është më i njohur, atëherë brenda kapitullit 3, vargu më i njohur, e jo vetëm brenda kapitullit 3, por më gjatë më i njohur në gjithë Bibël dhe në gjithë dhjatën e re, është vargu 16. Pra arsi Sproul thot, vargu më i njohur në gjithë dhjatën e re është 16-a. William Hendricks thot, vargu i art. MacArthur thot, vargu më i njohur, më familiar. Spurgeon thot, ky është vargu i gjithve. Pra gjithë komentuesit, gjithë ata që janë kokat e predikimit. Steve Larson thot që ky varg për mbledh zemrën e planit shpëtues Perëndis. Por siç thamë edhe herë, edhe pse është vargu më i njohur, ne e gjim që kur e përdorim diçka shumë, edhe fjalët i përdorim të shumë, ka pak inflacion, pastaj fillojnë duke përdorur shumë, duke pak për kesh përdorur, duke përdrellur, ashtu siç është vargu më i njohur, siç thamë edhe herën tjetër, më i predikuar, është gjithashtu vargu ndoshta më i kesh përdorur dhe më i kesh interpretuar në gjithë Biblën. Prandaj është edhe vështirë një sfidë për mua për të dhënë një shpjegim, por me hirën e Zotit do të bëjmë atë mirën e mundshme. Edhe këtu, në fakt, Steve Larson do të citoj tani se si e ka përmledhur ai, thotë që në këtë varg shohim në fakt 5 të vërteta të mëdha. 5 të vërteta të mëdha, thotë shohim spari dashurinë më të madhe. Dashurinë më të madhe, vini re çfarë thotë vargu, sepse Perëndia e deshi aq botën, sa e deshi Perëndia botën, kjo është dashuria më sa. Dhe çfarë është ky Perëndi? Pra të rëgon dashurinë e Perëndis që është një dashuri e shenjtë. Dashuria e Perëndis është një dashuri e shenjtë, është një dashuri e veçantë. Është një dashuri e ndarë veçmë, është një dashuri krejtë e pastër. Nuk është si dashuria jonë, se ne asë nuk mund të kuptojmë ta manë fakt. Dhe ajmë në këtë dashuri, vini re, duke mos parë se si ishim ne, dëgjoni këtë. Dashuria Perëndis nuk është treguar ne, se zakonisht ne e kuptojmë dashurinë në termat njerëzor. Unë e dua, dikan që më pëlqen. Një çun i ri për shembull, shef dën të gjen një vajzë dhe gjen atë vajzën që i pëlqen më shumë, që është më atraktive, më e mirë, që ka cilësitë më të mira dhe mbi atë vendos dashurinë e tij. Kjo është dashuria si e kuptojmë ne. Dashuria Perëndis kur i ngreu syt Perëndia për të parë tek ne dhe për të zgjedhur kush është nusja e tij. Kë duon, kur zgriti syt Perëndia për të parë, çfarë pa tek ne? Asnjë gjë të mirë, vetëm mëkat, vetëm imoralitet, vetëm rebelim, vetëm largim nga Perëndia, vetëm mos dashuri. Dhe kjo është dashuria e tij, ndryshe nga ç'i kuptojmë ne për dashurinë. Ai nuk pa në bukurinë tonë, në një gjë, ai nuk pa mirësinë tonë, nuk pa tek mirësia e objektit të dashurisë. Pra nuk pa tek dashuria, mirësia e botës, se në fakt kjo botë është e rënë, është e vdekur dhe meriton dhe është nën gjykimin dhe nën dënimin dhe nën zemërimin e Perëndis. Dhe jemi as të korruptuar, ka as ligj, por ai prap tregoi dashuri që s'ka lidhje me kush jemi ne, por kjo dashuri ka lidhje me kush është ai, jo kush jemi ne. Një dashuri për kush është ai. Një dashuri gjithashtu që nuk është vetëm vini re, me kë po flet Jezusi këtu, kur thot Perëndia aq i deshi botën. Me kë po flet? Me Nikodemin. Nikodemi kush ishte? Ishte kreri i fetar, mësues i Izraelit, pjesë e Sinedrit, pjesë e popullit të zgjedhur Perëndis, pasardhës i Abrahamit. Dhe në mentalitetin dhe në kuptimin e tyre, ata thonin që Perëndia don kë. Izraeli në dhjatë e vjetër ishte biri i Perëndis, i zgjedhur i Perëndis. Pra, disa herën te Isaia, kur flet për Izraelin, Perëndia thot, është biri im, që e dua shumë. Dhe kjo ishte mentaliteti që po mendonte Nikodemi, se duhet me kë po flet, pra, kjo është konteksti. Mentaliteti i Nikodemi ishte që hebrejnët, Zoti i do, se janë popullit,
bit e Perëndis, janë i takojnë me i dashur Perëndia, se kthehen më të mirë se të tjerët. Mani me atë shembullin e fariseut me targamlelsin, unë bëj këtë, unë jam kështu, unë jam ashtu. Ne na takon me na dashur Perëndia. Sepse janë më të mirë dhe atë mentaliteti i tjerët ishte që ne na don dhe paganët dhe të tjerët jashtë popullit të Izraelit Perëndia ju urren, nuk i don. Çfarë po thotë Jezusi këtu? Nikodem, gjithë janë njësoj. Gjithë jeni të vdekur, gjithë jeni të papastër, siç folëm herë tjetër. Kemi gjithë kemi nevojë të lahemi, të pastrohemi, nga të regjenerohemi nga Shpirti i Shenjtë. Dhe Perëndia jo vetëm hebrejt, jo vetëm popullin e tij, por aq shumë e deshi botën nga çdo popull, nga çdo komb. Ai tregoi dashurinë, të dashuri për të gjithë. Sepse të gjithë janë mëkatar, të vdekur shpirtërisht dhe meritojnë vdekjen. Dhe dashuria e Perëndisë që e shtyn Perëndin të sill te Krishtin, nuk varet pra nga kush je, nga je, nga kush je dhe çfarë ke bër, po i thot Nikodemit. Por varet nga ai që i tregon dashurinë, nga dashuria e tij e shenjtë dhe sovrane. Kjo është dashuria që del nga natyra e tij, se Perëndia është në natyrën e tij është dashuri. Dhe kjo dashuri është e mjaftueshme. Është e mjaftueshme, aq pra thot aq e deshi, sa e deshi. Mjaftueshëm. Sa për të sjellë Jezu Krishtin, birin e tij të vetëm, për të shpëtuar. Pika dytë, që Steve Larson thot, po e përmbledh pika e tij. Kjo dashuri duket nga çfarë? Sa e madhe dhe sa e shenjtë dhe sa e përsosur, nga kush? Nga sakrifica e madhe. Kjo është e dytë, është sakrifica e madhe. Nga ajo që jep. Duke dhënë birin e tij të vetëm lindur, birin e tij unik, kur thotë i vetëm lindur, jo se ka lindur, por pastaj ka edhe 200, 300, 400, por thotë i vetëm që ka dalë nga ai, unik, i vetmi për një bir i Perëndij, uniku. Ai që është i veçantë vetëm ai, atë ka. Vini re Perëndia nuk ishte trebi. Nuk ishte katër se kanë gjunë histori me shqiptarë, kishte katër djem i burr dhe djalin e vogël ose njarin, mallin e la me drejtu shtëpinë. Të voglën e qoj ushtar dhe e dha për popullin, për kombin e tjerë, tjerë. Nuk ashtë se kishte Perëndia trebi dhe qoj njërin, ose nuk ashtë se Perëndia në fakt nuk qoj një angjil as krye angjilin, ose një nga angjilit, angjil e ti për të shpëtuar, ne. Jo, a i kishte vetëm një, dhe vini rejtë si një ashtë këtë që kishte. Nuk ishte ideal i keqë. Ideal si ishte milë që herja prishte, herja nërejtë, dhe thot, hajtë mëse më qave veshtë, shkon në luftë. Ishte vetëm një birë. Dhe i birit i ishte i përsosur. Ishte i pamkat. Ishte perfekt. Ishte i vetëmi birit ti në cilën ati Perëndia gjenë knajsi që ishte knashur plëtsisht. I vetëmi që po bëm ju dhimë, kush a i dhimët se vetëm ata do mënyrë të përsosur. Dashuria e Perëndis në mënyrë të përsosur është i derdhur vetëm bi Jezu Krishtin, birin e ti të dashur. Pa në një kuptim, ashtu ke thanë Perëndia dha vetë vetën e ti, dha Krishtin, dha vetë vetën e ti, dha shpirtin e ti, dha zemrën e ti, dha Krishtin në cilin ishte i knashur, se ishte si vetja e ti i përsosur. Dhe dha, që të vdiste për ne mëkatarët, që të na rilinë shpirtërisht dhe të realizoj, të bëjë të mundur, të vërë një jetë shpëtimin, veprën e shpëtimit që Perëndia kishte dizenjuar e caktuar para themelimit botës. Çfarë dha Perëndia? Çfarë dha Perëndia për ne? E jo vetëm kaq, por kjo është ofrimi më i madh, mundësia më e madhe. Edhe si thash, nuk është vetëm për hebrejt, kjo mundësi nuk është vetëm për të mirët, vetëm ata që janë të drejtë, për sosurit, burrat e mirë, të mençmit, të urtët, fisnikët. Për një kënd caktuar, për kë, është një ofert për gjitha kombet, nga gjitha kombet do të vinë të Krishti për të shpëtuar. Dhe ofrohet gjithë botës, jo vetëm hebrejnde. Oferta e ti është një thirrje e ti për gjithë, për të pënduar dhe për të besuar dhe për të ardhur te Krishti, te biri i ti dashur për shpëtim. Por vetëm ata që besojnë do shpëtohen, vetëm ata do drejtsohen prej ti. Pra ky është nga njëherë ke shkuptuar kjo varg nga ata që besojnë dhe mësojnë universalizmin. Jo gjithë do shpëtohet, nuk po thotë Perëndia e deshi gjithë botën si vazhdon vargu, nuk vetë Perëndia e është atë që deshi botën sa gjithë bota do shpëtohej. A thotë kështu?
Thotë do e deshi botën që ata që besojnë në të do të shpëtohen. Është keq kuptuar, vargu nuk thotë Perëndia pra e deshi as botën që e gjithë bota do të shpëtohet ose në mënyrë që e gjithë bota të shpëtohet. Para i thotë që kushdo që beson ajo kjo ofertë është për botën për njerëzimin dhe solli tek njerëzimi Krishtin, që kushdo që beson në të të mos dënohet, por të ketë jetë përjetshme. Dhe vini reja të fjalën që thotë në të, eis, në greqisht kjo, por kjo fjalë e vogël, është shumë e rëndësishme, thotë që beson, eis është kjo përthehet në të, jo vetëm që beson në përgjithësi, nuk thotë kushdo që beson që ekziston Perëndia. Kushdo që beson në një vend të shenjtë ose në një vend caktuar, kush do të beson, çfarë bën të besojnë? Thot kush do që beson në të, në Krishtin, në të dashurin e ti, në sakrificën e ti, në mënyrën e të atë që siguroi Perëndia për ne. Kush do që beson vetëm në Krishtin, është ekskluzive, në të, në Krishtin. Pra, ata që besojnë në objektin e besimit, që është Jezu Krishti, vetëm një objekt që është i besimit, ku ne vendosim besimin tonë, është Jezu Krishti. Pika tjetër e katër, ata thotë shpëtojnë nga rreziku më i madh. Nga rreziku më i madh. Rreziku më i madh në të botë nuk është me shkuar në luftë në Irak. Rreziku më i madh në botë nuk është me të kapë koronavirusi sot që janë tu ju drill leshet. Njerëz që se bëhen kapë vinë të vdes. Edhe sa çase dikur do të vdesësh. Mos nga koronavirusi zën makina, mos makina kanceri, mos kanceri, bën shumë i vjetër, harron me marr frym, dikur do të vdesim. Rreziku më i madh nuk është lufta, smundja e tjerë e tjerë, rreziku më i madh është kush? Gjykimi i Perëndis, vdekja shpirtërore, gjykimi i përjetshëm, dënimi i përjetshëm. Që jo të vdesësh fizikisht, por vdesësh të ndahesh përjetësisht nga Perëndia dhe gjithë zemërimi i Perëndis të jetë mbi ty, për shkak se nuk je i mbuluar, nuk je i pastruar, nuk je i shfaqsuar, i drejtësuar nga Jezu Krishti. Steve Larson thot, të besosh në Jezusin do thot, vini re çfarë thot. Të besosh në Jezusin do thot të shpëtohesh nga Jezusi, nga ai dhe të shpëtohesh prej tij gjithashtu. Shpëtohesh nga ai, po prej tij, se ai është gjykuesi, ai në ditën e fundit kur të thej do të gjykojë të zgjallë të vdekur që thot të vepra Perëndia i Allah ti gjykimin Jezu Krishtit. Jezu Krishti na shpëton ai vetë dhe na shpëton nga vetja e tij, se po kur të kthehet ata që s'kan besuar në të do të gjykohen për jetë. Na ka shpëtuar pra Perëndia nga rreziku më i madh. Dhe gjithashtu kjo është dhurata më e madhe që i është dhënë kujdo që beson. Çfarë thot? Jeta e përjetshme. Nuk thot jeta e përkohshme, jep disa e besojnë Jezusin për 10 vjet, pastaj thojnë, a din çfarë besoj më? Oh, pas kam pas 10 vjet shpëtim ose 4 vjet shpëtim. Do thot jeta e përjetshme. Dhe fillon që tani do të kenë kanë tani jetë përjetshme, ata që besojnë në Krishtin fillon tani jeta e përjetshme. Edhe gjithmonë dhe nuk humbet kurrë. Ne pra ishim të vdekur shpirtërisht dhe na i na jep jetë përjetshme. Jo jetë përkohshme, por jetën e Perëndisë. Vini re, ai na jep jetën e Perëndisë, gjallënin të gjallët e Perëndisë. Se në fakt ne jemi të gjallë tani fizikisht. Po jemi të vdekur shpirtërisht, nuk jemi të gjallë, nuk gëzojmë atë jetën, atë gjallënin që ka Perëndia për jetësinë që ka ai. Kur besojmë në Krishtin, ai na jep jetë. Larson thotë gjithashtu, jeta përjetshme, është shumë e bukur kjo, jeta përjetshme nuk është vetëm të çosh një njeri nga ferri në jetën e Perëndis, por ashtë të sjellësh jetën e Perëndis, gjallënin e Perëndis tek njeriu që beson. Ta sjellësh jetën e Perëndis në atë njeri, jo të marrësh atë njeri nga ferri ta çosh tek jeta e Perëndis, por jetën e Perëndis, gjallërinë e Perëndis, jetën e Perëndis, përjetësinë e Perëndis ta vendosësh në atë njeri. Në vargun 17 po tregon atë që tham edhe një herë që po kundërshton, nuk po mëson këtu një universalizëm. Vini re, sepse Jezusi thot nuk erdhi për të dënuar botën, për të vdekur, pra për të dënuar botën, sepse ajo tashmë është e dënuar, por për ta shpëtuar. Dhe këtu nuk thot bota, pra gjithë bota do shpëtohet. Nuk thot për të gjithë. Por thot do të besohen ata, do të shpëtohen ata që besojnë në të. Vini re çfarë thot vargu, sepse Perëndia nuk e dërgoi birin e tij
në botë që ta dënoj botën që bota shpëtohet prej ti, kur thot, po çfarë do thotë? Po thotë se gjithë bota po shpëtohet, me për kë e ka këtu? Kur thotë gjithë bota të shbota shpëtohet prej ti, për ata që besojnë atë pra, për këtë po flet. Pra nuk është një varg universalist që thotë et solli për shpëtuar gjithë botën në kuptimin e universal gjithë bota do shpëtohet. Por ata që besojnë në të do shpëtohen prej ti, si në rastin pra e numrave me gjerprint. Kur Mojsiu ngriti gjarprin në shkretir, nuk u shpëtuan gjithë, disa vdiqen, edhe tregon aty dhe sa vdiqen e tjerë tjerë. Por ata që besojnë pra e solli për e vundi gjarprin për gjithë Izraelin, apo jo? Që gjithë të mund të shojnë, po jo të gjithë u shpëtuan, por vetëm ata që pa në të, vetëm ata që besuan në të, jo të gjithë. Gjithë ata që shikojnë në të shpëtohen dhe të tjerët vdiqen. E njëjta gjë, gjithë ata këtu thotë sot shpëtoi botën, shpëtoi gjithë ata që besojnë në të. Tani vargjet 18 dhe 21 na tregojnë në pjesën e tretë fundi na tregojnë rezultatin e gjithë kësaj vepre. Cili është rezultati i gjithë kësaj vepre dhe si duket? Si duken ata që besojnë dhe shpëtohen? Dhe ata që nuk besojnë dhe nuk shpëtohen pra. Si duken ata, si duket rilindja shpirtërore? Ne thamë që duhet rilindin për para, por rilindja vjen e para prin, regjenerimi, ripërtritja. Por si duket, si ta kuptojmë dikush që është i ripërtrir, është i rilindur, si ta dim? Si ta dimon që filani dhe filani është i rilindur, kjo është i rilindur dhe ajsa është i rilindur? Këtu të shëtërgan si duket rezultati, si bëhet e dukshme, si implementohet, si është rezultati kësaj rilindje shpirtërore për mes vepres. Për mes realizimit të kësaj vepre të Perëndis në Krishtin. Vini re çfarë thot vargjet 18. Ai që beson në të, në birin, nuk dënohet. Por ai që nuk beson tashmë është dënuar. Pse? Sepse është edhe në mëkatin e tij, në mosbindje ndaj Perëndis, ndaj ligjit tij moral, por gjithashtu është edhe rebel dhe mosbesues dhe përbuzës, dhe nuk beson në zgjidhjen e mënyrën në dhënien e Perëndis që ka dhënë më të dashurin e tij Jezu Krishtin. Është i dënuar dhe për mëkatin e tij, pa është i dënuar tashmë edhe për shkak të mosbesimit, të refuzimit të Jezu Krishtit. Carson thotë, nuk ka opsion tjetër. Ose beson dhe nuk dënohesh, ose nuk beson pra nuk i ripërtrir, nuk i rilindur dhe nuk beson. Dhe se ke marrë, dhe dhe dënosh për jetë, dhe se ke marrë zgjidhjen e Perëndis që e ka dhanë në Jezu Krishtin, birin e ti. Vini re në vargjet 19, thotë, gjykimi është ky. Çfarë gjykimi? Cili është gjykimi? Drita erdhi në botë. Mani me ne kemi folur edhe të prologu. A ishte drita erdhi, drita ndriqoi, të këtë vetët, vetës, pra mani me ne që kemi predikuar. Drita erdhi në botë, por njerëzit duan e rësiren me tepër se dritën. Ata që janë jo të ripërtirë, ata që nuk besojnë në Krishtin, ata që janë jo shpëtuar, duan më shumë e rrësirën më tepër se sa dritën. Pra është refuzim moral, jo mungesë dijet, vini re, gjithë të shohin dritën. Problemi jo me mosbesimin, shënonje këtë mirë. Mosbesimi e problemi jo me mosbesimin nuk është çështje intelektuale, mosdit, është çështje morale, shpirtërore. Nikodemi intelektualisht kuptonte dhe ishte më i zgjuar se të gjithë noshta, nuk ishte çështje mos kuptimit. Ishte çështje shpirtërore, morale, rrizimit. Jo mos kuptimit, ishte çështje rrizimit. Është një çështje morale. Është një refuzim moral, një mungesë jo dije intelektuale, por është një mungesë dije të besimit në zemër, dije të brendshme. Është moralisht njerëzit pra në mënyrë morale, njerëzit refuzojnë, sepse duan errësirën, duan më shumë, sepse njeriu u bën dhe vepron në bazë të asaj që don më shumë. Kur ti jepet me zgjell dy gjana aty, don këtë degë më shumë në universitet apo këtë degë, ti zgjedh gjithmonë atë që don më shumë. Njerëzit janë të vdekur moralisht dhe e duan dhe ju pëlqen mëkati dhe nëse ju jep dy mundësi me zgjell me bëm mëkat apo mos me bëm mëkat, gjithmonë do të zgjellin me bëm mëkat. Kjo është gjendja natyrore e njeriu, të rënë dhe të pari lindur, a i refuzon dritën me qëllim, dhe ky është një refuzim moral, sepse veprat e tyre janë të mbrapshta, veprat e tyre janë të liga. Dhe ata që besojnë, te i zeta, dhe ata që besojnë, bëjnë, në fakt, ata që bëjnë veprat mbrapshta,
nuk besojnë dhe e urrejnë dritën. Vini re këtë. Sa më e madhe tjetë drita, sa më e fortë dhe më ndriçuese, më shkëlqyeshe dhe më e pastër drita, aq më shumë të vret syt. Në kur je në rrsirë, bëhet nezi shkep se të vogël të vret pak më pak kështu, po bëhet të hell një projektor kur je në rrsirë, të bllokon fare. Sa më e madhe tjetë drita dhe sa më e madhe tjetë rrsira jote, dhe sa më e madhe drita dhe kush është drita më e madhe që shkëlqejnë në këtë botë, Jezu Krishti, fjala e Perëndis, biri i Perëndis. Sa më e madhe tjetë drita, aq më shumë t'i vret syt. Jo vetëm që aq më shumë t'i vret syt, po edhe ke frikë. Dhe s'do të rrish në prezencën e saj, pse? Sepse gjërat e tu janë të këqija, edhe duken. Qofse drita tu ke bërë sa gjëra të këqija, tu mshef sa gjëra të këqija në shpinën dhomë. Dhe unë nezi vetëm një shkrepse, ndoshta e zbuloj një gjë, po një gjë mund të ma fshehësh, nuk shkëlqen, sepse ajo shkrepsia e vogël shkëlqen ndoshta vetëm nën krevat, po jo nën jo poshtë krevatit. Si për krevatit, po jo poshtë krevatit. Por kur shkëlqen drita e birit Perëndis, ndriçon dhe nxjerr pas gjithçka, jo vetëm disa që ke qefti, por gjithçka. Gjithçka bëhet e dukshme. Prandaj ata që janë në mëkat të parë regjeneruar dhe që nuk besojnë dhe janë duke vepruar sipas veprave tyre të mbrapshta, drita e Jezu Krishtit jo vetëm i vërbën, pra nuk i vret, por ja u zbulon gjithë, ata nuk kanë qejf të dritë se s'dojnë ja u zbulu, ja u tregu gjithçka ato po bëjnë dhe duan. Dhe thotë që duan, nuk duan të zbulohen veprat e tyre të mbrapshta dhe duan më mirë errësirën. Ashtu siç thotë në vargun 36, vini rein 36 në fund të kapitullit 3. Kush beson në birin, ka jetë përjetshme, kush nuk i bindet birit, nuk do të shohë jetë, por zemrimi i Perëndis do të qëndrojë në të, sepse ata duan të vepra të mbrapshta. Vepra tyre janë këqija dhe s'duan të pendohen, nuk duan të rrëfejnë, nuk duan të dalin dritë. Pra çështja është morale, çështja janë zemrat tyre, zemrat tyre nuk janë tri për tri, zemrat tyre nuk kanë besimin shpëtues në Perëndin. Zemrat tyre është e ligë. Dhe e pa ripërtrirë, e pa rilindur. Por e kundërta në vargun 21 dhe të fundit, e kundërta ndodh me ata që besojnë, me ata që Perëndia ja u hap syt, i ndriçon zemrat e tyre, i ripërtrin zemrat e tyre dhe që vendosin besimin e tyre shpëtues në veprën e Jezu Krishti, që i ngrenë syt te Krishti dhe pendohen dhe besojnë në të, i bindën zvërtetës tot, pra të thotë i bindën zvërtetës, pra i bindën asaj veprë që Perëndia ka caktuar për shpëtimin e tyre. Bëjnë ata që thotë e vërteta. Ata nuk i fshehin, nuk i fshihen dritës. Por kanë qefë në fakt që të dalin dritë. Kanë qefë të zbulohen në katë e tyre, sepse drita gjithashtu të pastran, të purifikan. Kanë qefë të dalin dritë në katë e tyre, dhe të duket e keqja tyre. Të duket ajo çfarë kanë bërë për Perëndin, sepse më katë i tyre, në rallë parë më katë jonë vlezër mota çfarë është. Mëkati jonë është një keqe kundër Perëndis vetë, sepse është kundër ligjit ti moral. Pavarësisht se mund kesh bërë gjëra kundër njëri tjetrit, në vetvete këto gjithçka është kundër Perëndis, kundër ligjit moral të Perëndis. Besimtarët e vërtet, pra të rilindur, dhe që kanë besuar në Krishtin me të vërtet, me një besim shpëtues, dhe janë pënduar për mëkatin e tyre, i urrejnë ato gjëra. S'kan gjë për të fshehur. Ska në asarësye gjithashtu, jo vetëm që ska në gja për të shehur, po me kartur thot, nuk ka në asarësye për të pasur frikë për i tyre. Sepse në fakt ti nuk i tregon atë gjanë se dhe ke frikë, sepse e din se se ke ofenduar Perëndin, e ke shkel ligjim, rrë dhe Perëndia do të dënojnë ty. Si që thot arsi sprol, probleme maj mali kësaj bota, është Perëndia është i shajnë dhe ne nuk kemi. Por me kartur thot, ata dhe që janë besimtarët vërtet, që janë rilindur, janë ripërtrirë nga shpirti i shajtë. Dhe kanë vendosur besimin e tyre shpëtues në Krishtin që ka vdekur për ta, nuk kanë arsye për të pasur frikë, sepse për ta mëkatet e tyre pra i ka marrë Krishti. Krishti ka vdekur për ta dhe i ka falur ata për jetë. Ata janë të çliruar nga dënimi. Ata besojnë dhe janë të rilindur dhe i japin frytë e pendimit dhe besimi. Ata që e përqafojnë pra dritën janë të rilindur, sepse nuk mund të përqafosh dritën, nuk mund të duash dritën pa qenë i tjilë, pa besuar me të vërtet në Krishtin. Por ata që e përqafojnë dritën janë të rilindur, ata që besojnë i birin janë të rilindur prej Perëndis, sepse pas që janë të rilindur dhe pas që janë të ripërtrirë,
Nuk do të vinë në dritë, as nuk do të besojnë veprën shpëtuar të Krishtit. Dhe i sot është një thirrje për ne gjithë, fakt që e dëgjojmë. Sepse ti që po dëgjojmë të predikim, je në njërën nga këto dy kategori, nuk ka një të mesme. Ose je në rësirë, e shef intelektualisht e kupton e din kush është drita, por i fshesh asaj, i largosh asaj, nuk i ngre syt duke shikuar të Krishti për shpëtim. Ose je në kategorin tjetër që mëkati jot të rëndon shumë, mëkati që ka ofenduar Perëndin dhe ti rend tek Perëndia për me pendim dhe me falje, edhe i ngren syt të Krishti për shpëtim, për falje, për mëshirë, për ripërtritje, për shpresë. Dhe i sot është një thirrje për të hetuar zemrën tane, kur rëzohesh ti në cilën kategori, dhe thirrja për ty sot është, pas që jeni rilindur, nuk mund ta shohësh, nuk mund të jesh në mbretërinë e Perëndisë. Dhe që t'jesh i rilindur dhe të shohësh mbretërinë e Perëndisë, duhet të përqafosh, do të ngresh syt tek i vetmi shpëtimtar, tek i vetmi mënyrë që ka përsiguruar Perëndia për shpëtimin tonë, që është përmes Jezu Krishtit, birit i tij të dashur, i cili e vendosi në kryq për të marrë dënimin, për të marrë mëkatin, për të marrë dënimin. Ndaj sot ngrij syt dhe shikoje Krishtin me besim. Pendohu për mëkatet tua dhe kërko mëshirë, ngrij syt te Krishti. Dhe ai do ta realizojë shpëtimin për ty, ashtu siç ka premtuar, që kushdo që beson në të, nuk do të humbas, por do të ketë jetë përjetshme. Zoti na bekoft gjithve, shpresoj kjo fjalë të jetë një bekim dhe inkurajim për zemrat tona. Deri herën tjetër, Zoti na bekoft.